në fakt kari komunizmi shqiptar ka vetëm për stadion, mund të kenë shumë më tepër. E kuptoj. Por ka vetëm 3 persona. Një person është një farë Pierin Qira. Në vitin 1948 e kupton se çka ti bën komunizmi, është oficer i dekës punët mashtrën në Shkodër. Atë fillon të shkruan trakte ku fillon edhe kritikon regjimin. Një antar i grupit e dekonspiron, e kapin bashkë me grupin, edhe këtë shpallin kryetar grupit, ka kenë korrik 1929, e ka tërgu Pjetër Arbënori me një brillante, me pak. Pjetër thot, kam kenë të mani jashtë, të gjykata ushtarake jashtë, ishte një man, edhe këj man shkot të afrote deri afër dritares, të saj salës ku po u bat të gjyqi. Atëherë, kur marën gjykimi, i japin Pierinit, i napin 20 vjetë burgë, tjerve i napin nga 10, nga diçka pak. Prokurori, që ishte shok i ti, dhe ishin oficer degët e prokurore hetusi, ishin gjithë bashkëtanë e kompania, i afrohet Pierinit, i thotë, pse i vune një këtë njëll vetës edhe partisë, pse bane grëpë, pse deshte me kundështu partijë, që ke këtë turpë që i bane? Atë Pierini e ka shkru Pjetër Arbënori, është një. Thotë aty, ti thu që unë i kam vu turp partisë? Jo, i thotë, unë i kam vu një njëll vetës teme, që nuk më len me fjetë ma për arsysë se armë ti ka fut partia, i ka fut sigurimin kish, janë kënë fut armë kish. Edhe pu shkatu në tre vetë e shumë tjere me dinjë për jeqme, e me dinjë nga 30 vjetë. Një kjo nuk më len me fjetë mu. Mi po, nërsa prokurori po i flitë, ishte mikrofon i hapë që ishte lidhë me Radio Shkodrën, gjithë Shkodrën gjënë. Ate kërëtari tërbi gjikus mëllë seancen, stakohen mikrofonet, e kanë marë Pierinin, e tërgonë edhe Pietri, se kena përcethët mëra, për ty e rrahën e përgjithë pjastës, ka pas makina atëherë. Atëherë mërshin, bile ashtë një foto, i me qënë 26, që janë të grupi bashkimi shqiptarë, e kanë marrë t'ju e rranë në kondak pushket, e në shtjelma, e lanë në gjak, e mërë një ashtu bërtite, e bërtite poplit, mos i besoni, këta në mashtërus, armët i ka fut sigurimi mranë, nuk i kanë fut përiftat janë pa faji, ja kena kërju në këtë mashtërim. E Pierinit e pushkatune, pëse të zori sekretin. Nana e Pierinit, Pierinit e kanë jetim, nana e Pierinit, kishte shëqni me nane Tukjakovës. Tukjakovën atë ku ishte njërë me i përsteqë me qëtëvërjut. I ka shku të Tuku, i ka thënë, mja pështë jetën djalit. I ka thënë, e ka vendos e në veri, ka maru kja punë, nuk kam qëtë bëjë. Pse ka dzjarë sekretin. Kështë i kja është e parë. E dyta, i dyti ka kënë Bedris Pahiu me një gazetën, me në gazetën në Republika, kështë ka po, ka kënë 8 majtë qëshorë, 1991, kërkon të falun për gjithë shka kena ba. Unë, Bedriu, kam neveri vetë vetin kur kujtohëm që me revolle shkoshe edhe jepësha të kolpo di gracia, mi viktimat, si mi kërkote mi vërën vërhoxha. I kam shërby ati, mani kur kërë punë me mu, mbani me jetu 35 vjetë burg dhe internim. Por, i kërkoj të falun shqiptarve edhe falënori Zotin, se shok të mi po vdesin ateista të papën unë për krimet. Mu më futi në të rrugë që unë të pëndoshe. I ka thënë këta fjeri, i ka mblizuar. E tretë është Lirie Belishova, i ja kërkoj Blendi Fevziu, dohen Kalimthi, edhe Liria e thë që na kemi bakërimet Mulaja, dohen për ishim dëvërbumë.